Otfalat çoya onga mergimim o babacum pom zbardagimim o tuj kujtu pëllero atë voder Përshëndetje, ne jemi të surpriza familjore. Kjo surpriza është për te ka shkru edhe një vitër. Shumë odhim e gjësh, ti e ai që edhe pse vitë të kajrosh, dhe onë rritën për ty, vetëm që të mund e vojtë a jokëta. Gjësh, fjallën më të bukurat të vëllës, nuk të të mjaftonin për të përshkurar ty dhe zanën të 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 Unë trasha jote e gjyshe, si më të rrëtë, si të urej shëndet. Të dua për shumë gjatë në jetën tine. Ndaj të dutëm që më ndroj fort. Në që fjarë më të tjera, pasë që dashurin që kam për ty, e kam shkrybën në vetëra. Ndaj nuk është nevoja për fjarë të tjetë ta. Uroj për tjetë të kem vërë plenar dhe të ti më dua plenaria e gjyshe. Të dua pasë në gjeshtë dërshë, me të shumë dashurin në vesa jute. Thank you.